diçka ekstra nesër. Pul 1,59 € Lëngfruti 1 litër 55 cent Pire 1,19 € Krem gjiz 1,39 € Pashtet 39 cent Krem banane 2,25 € Vati gjenike bela 99 cent Zbutës lenor duopek 5,99 €. Set qarqafa për 2 persona 9,99 €. Fitse elektrike 26,99 €. Majic për fëmi 3,29 €. Pijame për fëmi 3,99 €. Interex, ekstra lir, ekstra mir.